Si, Koci, cili një herët është edhe i autorizua nga familia Hajrizi për këtë çështje, thot se tashmë nuk ka arsye që të mos lirohet trupi pas rezultateve të analizës, posa të kryen analizat e strishës. Për kësaj, ai njoftoi se me nënën e Fatonit janë duke u kthyer rrugës për në Skënderaj. E presidenti i Serbisë po kushtëzohet me arrestimin e terroristit Milan Radojčić nëse dëshiron që homologu i tij francez Emmanuel Macron të shkojë në vizitë në Beograd. Të paktën kështu po thot politikania serbe Rada Trajković.